Ja pia që ju heqë dhjamin për 4 dite, pregatisni vetë në kushtet e shtëpis. Një nga problemet më të mëdha për personat që janë pak ose shumë bipesh, është gjetja e një diete e cila ju vjen në ndihmë për të eliminuar kilet e tepërta, por duket se tashmë ka një zgjidhje mjaft të mirë. Ajo që ju sugjerojmë është një super pije që ju bën të mundur të hiqni shtresat e dhjamit nga barku juaj. Kjo pije do të stimuloj trupin duke stimuluar metabolizmin pa ndonjë efekt negativ. Ajo që ju sugjerojmë është një super pije që ju bën të mundur të hiqni shtresat e dhjamit nga barku juaj. Kjo pije do të stimuloj trupin duke stimuluar metabolizmin pa asnjë efekt negativ. Ajo që duhet të shmangni janë ëmbëlsirat, ushqimet me yndyr dhe për 4 ditë hani fruta dhe perime që përmbajnë sasi të mëdha ujë të tilla si shalqi, pjepër, kastravec e shumë të tjerë si këto. Kjo do të ndihmojë në parandalimin e dehidratimit, kapsllokut dhe fryrjes së tepërt gjatë kësaj periudhe. Kjo pije është një mënyrë e shkëlqyeshme për çdo që është i gatshëm të ndryshojë stilin e tyre të jetës. Kjo do të ndihmojë gjithashtu për të djegur disa kilogram më shumë. Gjithashtu do të rrisë metabolizmin tuaj, do të kontrollojë dëshirat tuaja dhe do të largojë toksinat dhe mbeturinat nga trupi juaj. Ja se si ta përgatisni këtë pije të shkëlqyer. Përbërësi: një kastravec i mesëm dhe i prerë në mënyrë të hollë, një limon. Një limon i mesëm, të gri rimët, 12 gjethen energjik. Përzierja: përzierjeni të gjithë përbërësit dhe vendosini ata në një shishe qelqi një natë përpara se ju t'i konsumoni. Pijeni këtë pije gjatë ditës pasardhëse duke shmangur ujin. Pothuajse të gjithë përbërësit kanë efekte diuretike natyrale dhe për këtë arsye lëngjet e tepërta në trupin tuaj do të dalin përmes urinës. Do të shkoni shpesh në banjë. Disa nga përbërësit kanë efekte hidratuese, kështu që ju nuk duhet të shqetësoheni për dehidratimin. Lëkura juaj do të bëhet më e ndritshme dhe më e kthjellët. Mos harroni dhe aktivitetin fizik. Gjatë kësaj periudhe, ju duhet të merreni dhe me aktivitet fizik.